Dy produkte kaq të thjeshta, por me vlera të mëdha. Lëng limoni dhe sod buke. Përse duhet ta pini atë për shëndetin tuaj? Keni dëgjuar ndonjëherë për kurën me lëng limoni dhe sod buke? Kombinimi i të dyjave ka shkaktuar shumë diskutime në mesin e dashamirësve të mjekësisë popullore. Soda e bukës, limoni, domatet, lulështrydhët, pjeshkët apo rushi ofrojnë shumë minerale, vitamina dhe enzima që parandalojnë sëmundjet. Në mjekësinë tradicionale dhe ato popullore, parandalimi është veprimi më i rëndësishëm që mund të bëni për shëndetin tuaj. Limoni dhe soda e bukës në veçanti janë dy përbërës që duhet i përfshini në regjimin tuaj të shëndetshëm. Lëngu i limonit me sod buke është efikas për kujdesin ndaj veshkave. Ky lëng ndihmon organizmin të largojë toksinat dhe të djeg yndyrnat. Limoni bashkë me sodën e bukës ofrojnë një përzierje të shëndetshme për sistemin tretës. Ato shmangin refluksin në stomak dhe ofrojnë qetësim të menjëhershëm. Lëngu i limonit me sod buke është një pije mirë për të nisur ditën. Ai pastron mëlçin fal dozës e lartë të vitaminës C, kalciumit dhe antioksidantëve. Për më tepër, nëse pini ujë me sod buke, do të rregulloni nivelet e kolesterolit të keq dhe do të përmirësoni shëndetin kardiovaskular. Si të konsumoni pijen dhe kujdesi që duhet treguar. Mbusheni një gotë me ujë dhe hidheni një lukë çaj me sod buke. Shtoni lëngun e një gjysmë limoni. Përzijeni mirë dhe këtë pije mund ta pini në mëngjes. Ky lëng duhet pirë gjithmonë në mëngjes dhe përpara se të konsumoni ushqimin. Lëngu pihet 2 javë me radhë. Më pas, duhet të bëni 2 javë pushim. Nëse vuani nga gastriti, tensioni i lartë i gjakut apo problemet me zemrën, atëherë nuk duhet ta pini këtë lëng për shkak të nivelit të sodiumit.